borgi pure, quei borgi, domthonë quei borgi faktikisht baba, sa për shkak baba ka mundsi domthonë, ka të drejtë me dhon fitë edhe gjatë vajzës martuar me shpituj, ama jo djalin se djalin ka borgj me majtë. A gjetën këto? Mirë video. Djali do kokto jashtë punon. Po. A mundesh fitrin me dhon baba? Po, mundet, ne mund djalit, mundet me dhon fitë. Po. Vetëse me një dallim, nëse është jashtë të punu të jetu, e jep me hesapin e të jashtëmit, jo të tujt. Po, për shembull, nëse është të ne 100 denar, 150, 200 denar, aty nëse është 5 euro, 10, 15, me hesapin atje të jep, jo me të tujt. Mundesh me dhonë, po, ne më të ati, po. Mundesh me dhonë. Ka shku misafir Ramazan është? Atër me hesapin e këtujt, po. Nëse dhe veç misafir, a më nësa jeton punon atje, atër me esapin atje, nëse është mësafir, me esapin e këtujt, në mërë. A më që a e fitur 1.000 euro për një dit, ati këtu së një që një mi dinar, e ti që a përgush këtujt? E fitur 3.000 euro e fitur, e 3.000 euro në që e fitur, e si vetë shto euro, po si përgush, e si me në rri, ka 2 euro, me dinar, dinar për një. Se vetë evropski, evropski, 30 këtu, 30 allë, 5 euro, 5 euro. Që është të i qëndër, u që është buo për se vëtë me? Po, 30 miljardë. A i pas kanë hipë si vetë, po i fitëm në të shëfë, në të shëfë? A mos a rejnë të njëllit i përkujit? Fitre a është me grune, a ponën e me hurma. Po. A mund është me racionë, një sa grune i bunë, me përkujit me grune. 5 kilo është. Po, 2 kilo e gjimës grunë, më dhe mund është, e të mbasë që asaj edhe i kam bo këta kuponat, mbasë shmimit milit. Ama, dhe më dhe në cep, ma shumë, nuk bën zarar. Po, mund është i me da dhe grunë, për shumë në Arabi, e da i në grunë. Hazër, direkt, po, që asë kushe për të grunë, se për të kukush. Ama, me bërë sa të shpe, 1 kilo e grunë, është 3 miljarë, po thonë. 30 dinar, po. 30 dinar. Po. A 1 kilo e zivë do të 10 gjimës, 10 gjimës, 100 dinar bo. 100 dinar, ma shumë. Pra se është 80 dinar. A me i borqa, e borqa. Grun ka me borqa. Grun ka me borqa. Me aq e lan borqin, me aq e lan borqin. Borqin të në lan, po ma mirë, me dhonë, ma shumë me dhonë ma mirë. Parës, sa kushton të. Jo, po është puna se ushim është ndonë kone e pejgamberit alayhiselam. Edhe qëllimi i fitrave është me gëzu muslimanin për bajram me ushim. Po është puna sasia, me dhonë ma shumë, s'ka zarar. Dëmonë, ta është ti me shku me paksue, se në zatën kemi nevojë se kjo, sa të këtë fitri edhe e zeqati, në lonë neve. Dëmonë, na fitoj në pja saj. Pra atë shkak një ditë për ditëve, ashe radiallan, ha, kër i pëke sa të ka atë dinarin, që i pëke sa të ka shkëke edhe e bëjke e like me parfem. Edhe i pëke i thëshën, oja ashe, oj nana besim të arëpse, po në Fëke se këtë dinarin nuk shkon të fukaraja, për shkon të Allahi. E kam qef me parhen me shku. Edhe natë me bo e sapë, sa të katë të fitrin, edhe zëqatin, jo si ime të që fukarajës, për të Allahi natë e shku. E pra të sa ma shumë jep ma mirë ki. E para, e dyta, ulemot thëjnë, njeri ju kur jep zëqata për së të kanë, nuk fiton aj që ki dhonë, fiton ti që ki dhonë. Se në kujtëna, e, jadhash dhe pare, e tash e bo në atë shpi. Jo, fitove ti. Që ta mësej Allah i me dhonë dinar për Allah, se shka tha për nga mire, se më tha, kërë i tha, ojshë, shka kënë lënë të shpija për mishin? Tha, Allah, ja Rasullat vesh një copë mishin në nënë, tha, ojshë, qatë që kina da ka metë, që kjo ka në e huja. E të që kjo është e me sopë, në të që sa ma shumë që jep, që e të jetë, a që kina lënë për vetë, ja ka më hargju dhe ka më hu për. Ka njerëz që vinë të të dhëmë 30 ditë s'ko ma gjëruha, të njësë mund, e pëse shpishtohat 4500 për njërë me pagu. Ta banë me pagu 100 denarë. A jo, nuk ka për fitë? Fitë djenese, dhe ne kam bo dhatë kanë shtinë fitë, e si është puna? Ka mundësi, ama është edhe kjo 150 që i përshemë. Me mundësi është, a i s'ka mundësi me dhëmë 4500, njëpë 3000. Si më s'ka mundësi si e peqë. Të edhina të rasin, a i sahabiju ku ka ka bu përshemë Ramazan, është ka thonë, ja Rasullullah, s'kam, ka pun i shport me urma, ja ka thonë, që të jepi? Ka thonë, ja Rasullullah, a ka më fukaroja së une? Ku që aja, kur një më fukaroja? Ka thonë, hajë te, a thonë, ka fëshim. E dhe, kur s'kiti me dhonë, a thonë, nuk i bësh, ama... Të kiber vëpore t'i nëzira, 3.000, 2.000. Sa të mujnë, për mos agjerim? Për fidje. Për fidje, sa të mujnë, po dhe, për fidje. Sa të mujnë, qaqë, ama... E di si është një punë, po shemë, na ketë kemi televizor të shpia, kemi kablovska, kemi celular,
kemi atë, kemi këtë, vetë puna të filtrat, vëllë e s'ka më në veshtërimi. Po ti mund t'i jep ka 600 dinarë veshtë për televizorën. Po, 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 Ama fitër në çfarë kategorie ka? Tretës? Ja, ja, për të parin. Jo se më thalë, social në omë një pyrë, social në jam edhe om fitër, skina. Fash mirë me po, ti ski, apo. Nëse ka blos ka mobil kije, fash fitër e ki fash me përgjë. Asë që si ki këtë dhja, Po që do të më shirë, qëfar operatori ka, se të ka vip për një vjetë se mu shqeqë. Nëse ka unë bakë të parë, dhe bujtë e mu shqeqë. A në dojë shaqë, dhe të rashin dhe nërë mujtë e mu shqeqë. Po, dhe, po. E kja Po, dhe të për thaë e blizër. Jo, shkupi. Po, për me e blizër. Po, shkupi, blizër. Blizër, dhe. Kam e të nga gratu blizër. Po, dhe ecim, shënë. E, të është më shkupi, po.